Kryeministri i Klan Kosovës mirë se ardhët në edicionin special. Për takimet që patën Vjosa Osmani Albin Kurti me Enver Hoxhajn e Ramush Haradinajn, si dhe për ardhjen në krye të LDK-s të Lumer Abdixhikut, e për zhvillime tjera politike do flasim sonte me publicistin Shkëlzen Gashi. Dërsa do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë nga Zvicra, atje ku aktualisht është ish kandidati për deputet i Partisë Demokratike të Kosovës, Hakim Orina, e i cili nëpërmjet një statusi në Facebook gjatë sotme i mallkoi të gjithë ata që i premtuan, por që nuk e votuan që të bëhet deputet. Dërsa do të ketë edhe shumë zhvillime tjera, disa nga cilat po i sjell në vazhdim. Nga sot ka filluar në kokës të Shqipëris vaksinimi mjekve kosovar, dërsa Ministria është në përpilim të listës së vullnetarve, gjinekologu Blerim Feka shkoj vetë që ta marë kurën anti-Covid. Artistja e lindur në Kosovë, Dua Lipa, e fitoi mbrëmë çmimin Grammy për albumin më të mirë pop, ndërkohë, aktori Alban Ukaj synon që të marë Oscar me filmin boshnjak Kovadis Aida. Një barin nga Aqareva u befasua shumë nga qani i ti, kafsha që i arruan kope në dhive u kujdes që t'ja sjell një edhë të posa lindur të cilin kë pa vënre e kishte harruar në malë. Si kryetare e kuvendit në detyr, Vjosa Osmani nesër do të mbledh kryesin e këti institucioni për të diskutuar mbi përgaditjet për seancën konstituive të cilën, si ushtruese e detyrës e presidentit, e ka caktuar që të mbahet më 22 mars. Këto vendime i mori Osmani sot pas takimeve që kishte me liderët e PDK-s dhe të AK-s në shoqëri të kreut televizijas vetëvendosja Albin Kurtit. Por Hoxhaj e Haradinaj nuk i dhanë përgjigje pozitive në këtë takim. Është sala 303 e kuvendit pranë të cilës po bëhet kjo rëmuj. Në grupe me nga 3 a 4 gjiruese fotograf po lejohen të hyjnë brenda për t'i firmuar një koqerët. Këta janë Albin Kurti e Vjosa Osmani, që si fitues të zgjedhjeve parlamentare të 14 shkurtit i thirrën në konsultime krerët e partive politike që kanë fituar ulse në legislaturën e 8, e cila konstituohet të hënën e 22 marsit. Mysafiri parë është kryetari në detyri Partisë Demokratike të Kosovës Enver Hoxhaj. Ky e kujton kohën kur si ministri jashtëm raportante në sala si kjo. Por kur gazetarët nxjerrën jashtë, nis takimi që do zgjas afër 2 orë. Në fund të tij Hoxhaj e cilsoi bisedën si shumë të mirë, por nuk siguroi se PDK do e bëj as korumin e as eventualisht votat, kur në rend ditën në kuvend të vije votimi i presidentit. Këtë post e synon Vjosa Osmani. Ne jemi opozit, ne si opozit nuk jemi departament i resurseve njerëzore që nimon që të zhidhët ky apo aj presidenti vendit, as nuk jemi organ i avancimit të njerëzve në karrierë. Hoxha shpalosi disa pika në të cilat i ka kërkuar pretendentit për kryeministër qëndrimet të qarta. Nisin me distancimin që duhet ta bëj kryetari vetëvendosjes për hedhjen e gazit lotësjellës në seanca përfshirë atë kur Hashim Thaçi u zgjodh president, pastaj çështja e demarkimit me Malin e Zi, marrveshja e Washingtonit të 4 shtatorit 2020 e deri te mini Schengeni. Për disa ke marrë përgjigje të plotë, për disa ke marrë përgjigje të paqartë. Duke ju kthyer pikës kryesore nëse PDK do jetë involvuar në zgjedhjen e shefit të ri të shtetit, Hoxhaj thotë se vendimin final e marrin organet e partisë, vetë se shmang përgjigjen kur pyetet se a shef Vjosa Osmanin të denjë për presidente. Më pas vëmendja kthehet sërish në katin e tretë të parlamentit, ku vjen edhe kryetari Aleancës për Armërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj. Biseda me diskti dhe krerve të koalicionit fitues SVV Lista Guzës gjatë më shkurt se sa ajo paraprakja. Si pretendent për president në zgjedhjet parlamentare të para një muaj, i pari AK-s duket se nuk synon më postin e lartë përmendur. Fituesi i zgjedhjeve e gjen formulën pra me kriju qeverin, shumicën për qeverin, 2/3 për presidentin është në përgjegjësinë e tyre. Në këtë rast si Aleancë pra nuk e kemi këtë mundësi me kryu 2/3 në parlament. Edhe ky foli për vendime që duhet të merren në organe partijake, karshidhënies eventuale të votës për shefin e ri të shtetit. Por ish kryeministri u zotua se duhet në krah të qeverisë së re për interes nacional. Kjo është e kuptueshme që Aleanca është parti opozitare, konstruktive, ka përvojë në opozitarizëm. Ndonëse në fillim ishte paralajmëruar se pas këtyre takimeve, Albin Kurti do të deklarohet, një gjë e tillë nuk ndodhi.
I pari vëvës bashkë me Vjosa Osmani në ditët në vijim pritet të kenë konsulta me prisit të partive tjera. Një nga kushtet që Enver Hoxhaj ju vendosi fituesve të zgjedhjeve është edhe distancimin nga protestat e dhunshme në kuvend. E Haradinaj që vet ishte pjesë e tyre, tani ka një tjetër qëndrim për to. Albin Kurti dikush i asolli në mendje veprimet e tij dhe bashkëpartiakëve të para 5 vjetëve. Shumë nga zlocjellës kishte shkrepur vetëvendosje opozitare me 26 shkurt të 2016-ës kur donte ta pengonte bërjen atëherë kryetarit të PDK-s Hashim Thaçi, president shteti. Është kryetari në detyrë subjektit që e themeloi Thaçi, Enver Hoxhaj, i cili i kërkoi kryeministrit të ardhshëm të Republikës që të distancohet publikisht nga ajo që Hoxhaj e quan dhunë politike. Dhe është ushtruar dhunë ndaj tyre. Në seancë, duke hedhë gaz, dhe se fundi kur kemi zgjedhur presidentin, është godit edhe vetë ndërtesa e kuvendit, dhe unë kujtoj mirë këtë ngjarje se kam qenë deputet. Për pendesën që po ja kërkon Hoxhaj, Kurti nuk u sqarua të hënën pasi që nuk u deklarua fare për mediat. Por është partneri i tij kohës së opozitarizmit që e bënin bashkë kundër koalicionit PDK-LDK Ramush Haradinaj, i cili mendon se skenat e atëhershme nuk përsëriten. I tregova zoti Kurti, thashë, nuk do të them ato metodat tona të vjetra të opozitarizmit që kemë pasë së bashku, që edhe unë jëmë plak pak shmëj me ato metodat të tërshme. Në periudën e krizës së madhe politike, kur qeverisnin Lidhja dhe Partia Demokratike Kosovës me kryeministër Isa Mustafa, është hedhur gaz lotësjellës e janë blokuar e ndërprerë seancat me 10 herë. Opozita të tërshme kundërshtante themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe dhe demarkacionin me malin e zi. Por këto çështje, pra për këto takim të ditës së sotme, ose që të jemi më korrekte për këto takime të ditës së sotme dhe për zhvillimet tjera politike, do flasim sonte me Shkëlzen Gashin, publicist. Mirëmbrëma zoti Gashi, mirë se ardhët në studio. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Si ju dukën takimet Osmani Kurti në përball ose përballjen mes Haradinajt dhe Hoxhajt? A ishin takime që në cilat vërtet u pretendua gjendet zgjidhje apo thjesht për show mediatik? Nështë ashtë edhe për shumë mediatik, po është mirë që fitusit e zgjedhjeve me iftu partit politike që i kanë humë zgjedhjet, partit politike opozitare në këtë rast, edhe me diskutu për themelimin e institucioneve të Kosovës, se duhet me u zgjedh kryesia kuvendit të Kosovës, duhet me u zgjedh qeveria, për qeverin natyresht nuk ka nevoj me u konsultu me partit tjera politike, sepse veç i kanë numrat, po më duket i kanë 58 deputet, apo 58, non, plus me minoritart, i kanë 61, 2-3, dhe mujnë me bëtë qeverin pa problem, mirë, po për me u zgjedh kryesia kuvendit Kosovës, kryetari, nën kryetart, dhe antart e kryesis, atër duhet të diskutojnë. Po edhe për çështjen e presidentit, ndoshta duhet me diskutu, dhe pse unë këto nuk po e shoh problematike, për shkak se obligimi deputetëve të kuvendit të Kosovës, zgjedhur prej qytetarëve të Kosovës përmes votës, është që të qëndrojnë sallë. Ata mund të mos e votojnë presidentin. Pse kanë një obligim të tillë, zoti Gashi? Pse duhet të qëndrojnë sallë? Po duhet të qëndrojnë sallë sepse janë zgjedhur për atë arsye. Ata mund të votojnë kundër. Në rast se nuk pajtohen, po mund të votojnë për, mund të votojnë kundër, mund të abstenojnë, nëse doin mujnë edhe mos me shkuën sallë, po mandej vendi shkon zgjedhje. Edhe nëse shkon vendin zgjedhje, atëherë fajtor kryesor për këto do të mbesin partitë politike opozitare, cilat edhe ashtu janë nda shumë keq për këtyn e zgjedhjeve, edhe mujnë me unda edhe ma keq në zgjedhjet që mujnë me umbajt nëse nuk rinë sallë, po njëmë shumë i bindun që nuk kemi nevoj me diskutu për këto, sepse kanë me qëndru në sallë, edhe kanë me, nështë ta me votu kundër, nuk ka lidhje, me rëndësishme që këta votat i kanë për me zjetë presidentin, duhet gjarëte një vota, mi po duhet me ndajtë në salë të dhe deputet, edhe unë jëmi bindu që kanë me ndajtë, sepse edhe presioni shteteve të bashkumet të Amerikës, i përfatsusit Palmer, ishte që duhet që ndrojnë salë, duhet të themelohen institucionet sa ma parë, edhe të filloj dialogu Kosovë-Sërbi për normalizim. Ky diskursi për të qëndruar në sallë, që të mos jem shumë ashpër të quaj shantazh ose kërcënim, a po tingëllon si një lloj presioni në raport me subjekte tjera politike? Jo, më nuk është presion, është mu që në fakt kjo për sallë mu nuk po më shqetëson, mu më shqetësoj diçka tjetër, mu më shqetësoj thirrja që të premten kryetari i subjektit politik që i ka fituar zgjedhjet, u a dërgoi subjekteve politike opozitare për takim.
Tajton u a dërgoj... A Tajton, ok, po Tajton edhe naturisht vendin që e propozoj shumë mirë, sepse është palidhje që liderët e partive politike të takohen në për restorane, për me i zgjedh institucionet, po qam nuk më pëlqeu ma mirë me thonë, pak ma but, ishte caktimi i orës, edhe na nuk më duk korekte, unë kësha pasef me e pa një lider të qeverisë të Kosovës, i cili sillet njësoj sikur se sillej në vitin 2019, kur efton të liderin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Zotin Isa Mustafa, për takime, dhe i jep të gjithë javën që ai me zgjedh se kur dhe ku don të takohet. Nuk më pëlqeu aja, dhe natyrisht më pëlqeu shumë përgjigja e kryetarit të ri të LDK-s, që nuk e pranoi takimin, po që nuk shkoi në takim, edhe unë jam i bindur që arsyeja vetme pse ai nuk ka shkuar në takim është restaurimi identitetit ti, sepse në një farë mënyre unë për këmb identitetit ti, kur u caktu vendi në regullë, se në kuvend Kosovës duhet në bahën, po dita dhe ora. Dita dhe ora duhet të bëshë në konsultim me subjektet tjera. Konsultim, po, një fitusi zgjedhjeve, se kjo është fitusi zgjedhjeve, ka fitu në bi 50% të votave qytetarëve të Kosovës, dhe në faktikisht ka fitu referendumin që shë ka qëjtë vetë gjatë të në fushatës, është mirë me qenë shumë korekt, edhe me i trajtu mas me au prejkë dignitetin edhe integritetin humsëve të këtyne zgjedhjeve dhe liderve të partive politike opozitare, po me ju dhonë mundësin që gjatë gjithë javës ata me zgjedhë se në cilën dit ju konvenon, ju përshtatet edhe në cilën orë me utaku dhe me diskutu bashkë për themelimin e institucioneve të Kosovës. Kështu që une nuk për e shë problematikë. Dhe në fakt, kur jemi të kjo pikë, Zoti Gashi ka qenë vetë Zoti Kurti, që ka pas një shkëmbim gëgjat gjatë letrash me prezidentin e atërshëm në detyrë, Zotin Thaqi, që efton të në takim për të mandatuar për kryeministër, më pas taj i cakton të një orë dhe një ditë tjetër, ka qenë një shkëmbim gëgjat i gjatë letrash. Po, e ka qenë situatë tjetër atërë dhe raportet me Zotit Kurti dhe ish presidentit të Kosovës, Zotit Thaqi, kanë qenë tjera. Kurse raportet që duhet me i kriju kryetari arshëm i qeverisë të Kosovës, Zotit Kurti, me liderët e partive politike opozitare, duhet me qenë komplet ndryshe. Sikur edhe që shë ka premtu, kur është zjedhë herën e parë kryeministër, në fjalimin e ti në kuvendin e Kosovës, ka thonë që do të respektoj opozitën, do të respektoj dignitetin e saj, integritetin e saj, edhe do të konsultoj dhe do të bashkëpunoj me të për temat e interesit nacional, si kur që është edhe një pytyn e dialogu Kosovë-Sërbi. Dhe këtë premtim, a i duhet me mbajtë. Dirë më tani, a e mbajtë? Jo, unë e besej që ka me mbajtë, për mu nuk më pëlqeu kjo me caktim të vendit është okej, po me caktim ditës edhe me caktim të orës. Ti vjen ora 10, ti vjen ora 1, ti vjen ora 3. Se ka bërë një agent t'il, një caktim t'il. Nuk e di, nështë adhe sepse është ngutë se duhet me i themelu institucionet ma shpejt, po ka mujtë me qenë shumë ma korekt me liderët e partive politike opozitare, mi ju thunë që kjo është një qështje urgente, duhet sa ma partë themeluar institucionet e Kosovës, kisha me vlerësu shumë nëse muj me imbaj takimet sa ma shpejt që tjetë e mundshme për juve dhe t'i themelojmë institucionet, po jo aje caktimi ashtu ishte pak. Dhe lideri i ri i LDK-s, Zoti Abdi Xhiku, kërkoj një takim të premten, ditën e premte, a besoni që do t'i përgjigjet pozitivisht, Zoti Kurti, duke një urë karakterin dhe mënyra të funksionit? Une besoj që LDK-ja ka me qëndru në salë, nështë ta nuk e votën kandidatën për presidente, po në salë jëmë shumë i bindu që ka me qëndru, sepse është në interesin e Kosovës që me uzgjedhë institucionet sa ma parë, është edhe në interesin e LDK-s, edhe në interesin e partive politike opozitare që mos me shku vendi dhe njëherë në zgjedhje, për këtë arsye, edhe me u themelu institucionet. Ata LDK-ja i ka qëndru në salë dhe presidentit Thaqi, naturisht ka pas marrëveshje me ta, mirë po dhe tash këta i kanë votat, LDK-ja nuk po ju jep vota, vetëm duhet qëndrojnë në salë. Nëse nuk qëndrojnë në salë, shkon vendin zgjedhje, në fakt, qartë, e pa ta pyetjen për Zotin Kurti, a besoni që do t'i përgjigjet kësaj date, kësaj ditët caktuar nga Abdi Xhiku? Ditën e premte. A do të shkoj, apo do të tentoj të bëj një shtyre dhe të caktoj sërë e shajnë funditës datën dhe vendin e... Kështë me qenë mirë me utaku dhe me respektu. Nuk kemi nevoj tash, ata e mbëllë të lëndumë, dhe me thonë, kanë jënë përgjus mu... Kush, LDK-ja? LDK-ja, po. Pse duhet me, dhe me thonë, jënë mbëllë të lëndumë, jënë përgjus mu me rezultat. Mu me erdi shumë mirë që kuvendi i Lidhjes Demokratike të Kosovës që mbajt dje shkoj pas një incident, dhe LDK-ja bo një zgjedhjen matë mirë
Në fakt, do flasim në veçanti edhe për këtë çështje, për ardhjen në krye të LDK-s të zotit Abdixhiku, por që të mbesim edhe pak tek takimet e ditës sotme në veçanti, për secilin veç e veç. Ka qenë kriu i PDK-s zoti Hoxhaj, i cili i ka kërkuar 10, i ka parashtruar në fakt 10 pika, 10 kërkesa, që ka thënë se i kishte në takim me Hotin. Dhe njëra prej tyre që ka tërhequr më shumë vëmendje ka qenë distancimi nga dhuna që është ushtruar në kuvend në kohën kur zgjidheshin institucionet. Po, mirë që kemi gjitha këtu. E para ishte ajo, do me thonë, a ishte e para kjo? Ishte e para, ka të bëj me heqen dorë nga dhuna politike, si mjatë politikë, thotë. Po, edhe natyrisht, për kësaj ka heqë dorë, sepse ai nuk ka asë një logik me përdorë dhunë tash në institucion, kur është në pozitë, kur është në pushtet. Ai ka fitu. Po, ka kërkuar distancim edhe nga periudha kur e ka bërë diçka të tillë. Një farë kërkim fale, nëse mund të quhet, mbase, varet çu është interpretuar. Po, kjo kërkesë nuk e di, po më duket kështu. Asë unë vetë nuk jem pajtu me hedhin e gazit lëtësjelës në për institucionet, në kuvendin e Kosovës. Kuvend, parlament, është një institucion ku duhet me i rej det, edhe jo me u rej njerëzit, edhe jo me u hedh gaz lëtësjelës edhe me u pengu. Pse mendoni që Zoti Hoxhaj e ka filluar letrën me kërkesat të ti pikrisht me këtë qështje, Zoti Gashi? Pa i s'podip se e ka bu këto, po do me thonë, me heqë dorë prej dhune si mjetë politika, i ka heqë dorë tashma, edhe ka, do me thonë, prej viti 2019, kura i fiton zgjedit, edhe nuk ka asë një arsye. A ka dashur thjesht tja kujtoj, një të kaluar të ti, që ja përmandin. Po, s'pëm do këtë kërkes, okej, qka në fundit edhe nëse thot po, po se thot, nuk e thot Zoti Kurti që ka bë gabim, do me thonë, sepse a i menon që ato dy procesi që i ka kundërshtu, asociacioni dhe demarkacioni janë të dëmshme për interesin nacional të vendit. Mirë pa i përmend këto dy procese, demarkacionin edhe asociacionin në pikat e ma poshtme, po kjo pik për me kërku falje për më duket shumë jo korekte. Fakt, nuk e thot kështo decidivisht që të kërkohet falje, por pak a shumë u interpretua si e ti. Po, tiqet dorë prej dhunës politike si mjetë politik. Pika e dytë mu duk interesante, a do të anbajnë premtimin... Këtë bëjmë asociacion në komunave sërbe, po. Po, dialog me Sërbin, kërkim falje nga Sërbia dhe do me thonë një farë premtimi që Lëvizja vetë vendosje nuk e filan dialogun politik me Sërbin për normalizim të mardhanjeve, pa kërku para prakisht falje Sërbia zyrtarisht për krimet dhe pa i këthy eshnat e personave të pasgjetun. Në fakt, këtu kanë qenë kërkesat Lëvizjes vetë vendosje në fillim të viteve 2010, edhe prej vitit 2017, ai këtë kërkes, ai dhe subjekti politik që e drejton nuk e kanë përmend. Ai, Zoti Kurti është në këtë. Zoti Kurti dhe Lëvizja vetë vendosje nuk e kanë përmend këtë kërkes, unë mendoj që kjo ka qenë, edhe atër kom pas një shkrim kujtohet kundër pikave të Lëvizjes vetë vendosje për negociatat me Sërbin, kushteve. Sepse ata i hidhnin disa kushte për negociatat me Sërbin, cilat ishin fështirë të plotësushme, për mësë me thonë, absolutisht pa plotësushme. Dhe tani këto kushte janë këto, si kërkesa nga... Po, mirë, po në vitin 2017, në fushatën e vitin 2017, ai nuk i ka përmenë këto kushte, ka ndru, dhe në vitin 2019 edhe maheq, edhe në vitin 2021 nuk i ka përmenë këto. Po, i vjeqë i ka ndrua rolet, kur të e Hoxhaj, po, detyra opozitës është me kërku, me pas kërkesa kështu të forta, pse unë atër nuk jem pajtu me kushtet televizijës vetë vendosje karshi sërbis për fillimin e negociatave, sepse kushtet që i nëzirë televizijave vetë vendosje në fakt asë NATO, asë i alianca me fortu shtarake më botë që ka bombardu Jugoslavin, përkatësisht Sërbina atëhershme për 78 dit, nuk i ka vendosë Sërbis kushte të fështira që fare i vendosë televizijave vetë vendosje. Por natyresh detyre partive politike opozitare është me vendosë kushto kushte sa matë fështira. Unë menej që gjitha probleme që i kemi me Sërbin, si kërkim falja për krimet e të mërshme që policia dhe ushtria sërbe i kanë krynda i qytetarëve të pafajshëm shqiptarë në Kosovë, këthimi i personave të pasgjetur dhe shumë probleme tjera zgjidhen vetëm për mes negociatave. Të dy palët, si Kosova, ashtu dhe Sërbia, duhet të bëjnë një list dhe këtu e më plëtsisht dakord me kryeministri në ardhje, Zotin Kurti, që të dy subjektet e negociatave, dhe më thonë, Kosova dhe Sërbia duhet të bëjnë një list me kushtet e tyne. Na duhet me bëjnë listën me kushtet tona, se që ka kërkojnë për Sërbis, Sërbia duhet të bëjnë listën e vetë, kurse bashkësia ndërkomtare në këtë rasbeja dhe shtetë bashkumet Amerikës duhet të bëjnë listën e tyre nëse kanë, ose nëse s'kanë listë atër vetëm të ndërmjetësojnë për gjetjen e një zgjidhje sa më të mirë të... Dhe këto pika cilat i diskutuam, a janë të realizueshme, Zotë Gashi? Unë po thëmë, detyre e opozitës është me kërku këto që... Po të njëjtë gjë ka kërkuar edhe kërkuar edhe Zotë Kurti, dhe kur kanë qenë këta në pushtet nuk e kanë bëjnë njëjtë gjë. A shë e ka radhen që ti bëjë? Kjo
kërkim falja, kthimi i personave të pagjetur, dëmshpërblimi, sqarimi i borxhit, domethënë ndarja e pasurisë. Krejt këto duhet të, si probleme duhet të zgjidhen përmes negociatave. Duhet ulën në tavolinë dhe unë mendoj që nuk ishme më pëlqy nëse PDK-ja për dhe subjekte tjera opozitare kishin me bo opozit ashtu që shka bo vetë vendosja sa i takon negociatave. Do me thonë, unë kom qenë në vitin 2005, 2006, 2007 kundër negociatave Kosovë-Sërbi për definimin e statusit tashëm politik të Kosovës, sepse kom qenë i bindun edhe jam edhe sot i bindun që për statusin politik të Kosovës, për pavarësin, për vetëvendosjen e Kosovës nuk duhet me negociu me Sërbin. Nuk është dasht me negociu asë në procesin e atisarit. Mirë pa është një diçka që ka kalu dhe dialogu që ka njësë në vitin 2010 e këndej, që herë është qujë dialog teknik, herë dialog politik, herë kështu, unë mendoj që është dasht me u bo, po është dasht me u bo kritë ndryshe, edhe është dasht me u definu parimet e pa negociushme të këti, ose kornize e këti procesin negociator, edhe të dy palët me i vendosë kërkesat e tyne dhe mu zgjidh njëherë mirë gjitha problemet, edhe akomodimi interesave të komuniteteve minoritare në Kosovë, me theks veçant të komunitetit sërbë, dhe me thonë asociacioni e këto gjitha me u diskutu, po naturisht e para du të me qenë qështja e personave të rëmbym gjatë luftës, edhe gjithë shka që lidhet me vitin 98-99, dëmë shpërblimi, pas taj ndarje, pasurisë, e kështu me radhë. Që po i bje paka shumë edhe këto kërkesa që janë këto, nga Zoti Hoxhaj dhe po. Po, ta i kanë shumë ma mirë të artikulu me këto kërkesa në programin e tyne politik, që e kanë prezentu gjatë fushatës, e sa që ishin këtu të prezentume. Edhe disa për pytjeve ma shumë më duken, më të ndrejtër më duken retorike. Po, natyrisht, jonë, është mirë që opozita me i kërku Zotit Kurti tash si kryeministër që mos me heqë dorë prej disa prej parimeve që i ka proklamu gjatë kësaj dekade, me theks veçant në fushat, për shambull, mini Schengenin që po e shonë njënën prej tyne. I ka gjasht është duket po. Po, do me thonë, marveshën e Washingtonit, po me sa di për dëkaja nuk është që ka qenë kunder marveshës Washingtonit, kurse Levizia Vetëvendosje ka qenë kundër kësaj marveshje. Jo, PDK-ja nuk kanë deklaruar, mirë po vetëvendosja ka thënë që nuk do t'i respektoj marveshjet që janë arritur në Washington. Po, mirë po njojen do t'a respektojnë, sepse ajo është kanë thënë pika me e mire saj, dhe pse t'ash po del probleme dhe me ato, si do mas t'a i takon ambasadës atje. A janë korrekte këto kërkesa nga PDK-ja? Jo, disa prej tyne, për shambull që kjo e fundit po e shoh planin e atisarit, edhe një cilin thelbë është karakteri kushtetu si Kosovës, si pike 8. Disa po më duken shumë retorike, sepse Levizia Vetëvendosje ka tregu gjatë tanë kohës që është kundër pakos të atisarit. Mirë po, problemi është që prej vitit 2008, kur është miratu pakoja atisarit edhe shumica dërmuse e ligjeve që janë miratu në kuvendin e Kosovës, derivu prej kësaj pakos, janë zbatu. Edhe nuk mundet ashtë Levizia Vetëvendosje me dalë kundër saj. Kunder planit atisarit. Ka pas, po e një farë ka uze një ko, në base tash kanë... Po, mirë, po kanë shku senet shumë largë, do me thonë, prej vitit 2007 jenë etablu shumë sene, jenë miratu shumë ligje, jenë miratu simbolet, e di që e kanë thonë të në konë që du të me undryshu ato, edhe dëtyrë, po e thamë edhe njëherë, dëtyrë e opozitës është kështu me bo presion, edhe me qenë sa ma të zëshëm këto. Mirë po, disa prej pikave nuk më duke. Kjo me mini Schengenin, për shambull, më duke shumë interesant, sepse me të vërtet është problematike nëse zbatohet kjo, dhe opozita duhet me inajt gati, që është me thonë që mos me leju me hjek dorë prej disa prej parimeve fundamentale cilat i ka proklamu Zoti Kurti dhe Levizia Vetëvendosje. Por, a po i bje, Zoti Gashi, që Levizia Vetëvendosje me në kryo Zotin Kurti po funksionojnë të quaj kushtimisht me standarte dy fishta. Janë vetë ata që nuk kanë qenë bashkëpunues me subjekte tjera politike, tani po iftojnë në takime, po kërkojnë bashkëpunim, po kërkojnë qëndrim në salë, po kërkojnë gjithë shka po duan. Po, është... Po, se di, mu për shambull unë habita sot kur Zoti Hoxhaj dhe Zoti Haradina i shkun të kem. U habite, ke menduar që s'do të shkojnë? Po, jo. A nuk është dashë? Jo, është dashë të shkojnë. Nuk duhet me bo opozitën, edhe pse Zoti Kurti gjithëherë ka refuzu takimet me lider të partive politike opozitare gjatë krejt dekadës që e lam mas. Unë im kon i bindun që Zoti Hoxhaj dhe Zoti Haradina i do të shkojnë të kem, mirë po nuk kom qenë i bindun që shkojnë të kem ditën edhe në orën që e caktonë Zoti Kurti. Pra ta më pëlqeu kryetari i ri i LDK-së që nuk shkoj, sepse kjo duhet caktohet në bashkëpunim,
kam mjaftu pa e thamë edhe njëherë që Zoti Kurti vetëm me shprega dëshmërin që me u taku sa ma parë që tjetë e mundshme në kuvendin e Kosovës, kur do që tjetë e përshtatshme për liderët e partive politike opozitare. Po thëmë, shumë pika nuk duhet me e bo opozitën që ka bo levizjave të vendosje dhe vetë Zoti Haradina e ta që nuk do të bëj ashtu. Po, do të flasim tash edhe për Zotin Haradinaj, por fillimisht bazuar në këto që i diskutuam deri më tani, në këto kërkesat të PDK-s dhe të Hoxhajt, shihni një bashkëpunim të mundshëm në kuvendin e Kosovës, ndërmjet pozitës dhe opozitës, bashkëpunim konstruktive, kam fjallën. Unë që kësha pas, qef është me pa opozit fort për i partive politike opozitare në kuvend të Kosovës. A besoni që do t'jetë opozite fort? Mu po më duke që prej PDK-s, indikacionet janë që ka me pas opozit fort, është me qarta për krejt subjekteve politike që ka me mbet opozite dhe ka me mbet opozite fort, nështë edhe tu e këndërshtu pranine vetë në salë në ditën kur do të duhet zgjedhej presidentja e Republikës Kosovës, me zgjedhjet që umbajtën djelen në LDK presë edhe prej LDK-s të njëjtë në gjë, mirë për nuk e di sa mundet me ndodhë kjo prej AK-s, sepse nuk e di sa i fort është grupi ty në parlamentar, më pëlqeu sot aja që një prej deputetve të zgjedhën të AK-s, Zoti Daud Haradinaj, i kishtë edhe në tërheqje prej pozitës deputetit. Sa tërheqje dhe ilëshoj vante në Shëmsedin Drejsh. Shëmsedin Drejsh. Kjo më pëlqeu për shkak se, jo për motive që a i dha aty, se ato nuk i besova, po më pëlqeu që ilëshoj vendin, dikuj që mundet me dhënë është ta një kontribut shumë të madhë në ligjet ose në diskutimet që mujnë me u bënë kuvend Kosovës për sa i takon fushës. A, po besoni që e ka menduar, Zoti Haradinaj, këtë qështje dhe për këtë? Nuk e di, po mu për më pëlqen për këtë, sepse fjallë që i kom një gjatë krejt fushatës, kanë qenë se në aspektin profesionale a është i përgaditur dhe mundët me dhonë një kontribut në ligjet ose dokumentet që mujnë me umiratu në kuvend Kosovës në fushën e shëndetsis. Ndërkohë që dalim të takimi me AK-n dhe Haradinajnë, qëka do të presim tani? U dokë si kur Zotja Radina i hoqë i dorë në fakt nga postet dhe kërkesa ati për prezident? Nuk ka pas logik me ndodhë ndryshe, vetëse me u tërhje ka i prej kësaj kërkesës për prezident, edhe ashtu prej fillimit kërkesa ati ka qenë e pa kuptimt për me u bo prezident, po këto e vërtetu mas miri zgjedhjet, nështë ta sigur të kishë pas një rezultat ma të nalt, edhe vetë vendosja një rezultat në gjeshëm ma të tullt, atër edhe k Mi për masat ty në rezultateve, ku a i prej 62.000 votave që i mori AK-ja, a i nuk i kishte 62.000 vota vetë si kandidat, po kishte 42.000 vota, ndë me thonë 20.000 vota ma pak se sa subjekti politik që e drejton. Dhe në anën tjetër e kemi një kandidate për prezidente prej levizjesve të vendosje, që në ha marë mbi 300.000 vota, është personi maj votum në historinë e Kosovës. Definitivisht, gruja ma e votume, po dhe kështë politikani ma e... Nëse e marim parasysh mënyrën se si zhjithet prezidenti, nuk zhjithet nga votat e... Varsisht nga votat e popullit, por nga deputatit. Nuk zhjithet, po është me rëndësime e pas parasysh edhe këto që legitimiteti ka një farë rëndësie, në më thonë, edhe është shumë ma e pranushme. Dëmën, prezidenti duhet me përfacu unitetin e qytetarëve të Kosovës, edhe Zoti Haradinaj u pan këto zgjedhje që nuk e përfacën, edhe shumë mirë që u tërhaqë për i kësaj. Natyrisht, a i si duket e lakë, shtu me unë nënkuptu që për me ndajt në salë, për me boku arumin, duhet me negociu dhe duhet ata me marë diqka. Po, unë jam i bindën që këta përshka këtë presionit bashkësisë në tërkomtare. Në dy arsye që më bojnë mu me besu që këta kanë me qëndru në salë, edhe nëse votojnë kunder, kanë me qëndru në salë për dy arsye një është presionit bashkësisë në tërkomtare, konkretisht i shteteve të bashkumet Amerikës, e cila përmes përfaqësuesit vetë Zotit Palmer e tha qartë që duhet sa më parë themelohen institucionet e Kosovës. Dhe e dyta është se unë jam i bindën që edhe këta e kanë qartë që në rrasë se vendin e qojnë zgjedhje, atëherë levizja vetë vendosje do të bëjë shmës që para qytetarëve të Kosovës t'i përtretoj si përgjegjës për quarjen e vendit në zgjedhje dhe rrjedhimisht unë jam shumë i bindën që do të... Basë s'mund të humben më shumë. Do të dëmtojnë, nuk i dijet, s'keni parë gjë akoma. E qka në rrasë se a ka ndonjë mënsi në fakt, Zoti Gazhi, që të jenë opozita bashkë dhe të propozojnë ndonjë amër tjetër si kundër kandidat të zonës Osmani? Në rrasën konkret, më vje në mandje Jashari, për shambull që është diskutuar, është diskutuar biletave nga vetë vendosja një ko më herët si personi mund shumë që tjetë prezident? Po, mirë, po jenë majtë zgjedhjet para mujnë e kalumë, dhe me thonë, dhe levizja vetë vendosja ka dalë me një kandidat komplet tjetër para qytetarëve të Kosovës, kështu që
Nëse nuk i rinë sal, mundet me fillu negociata, por nuk e besoj këto, kjo skenar për më duket shumë i pagjashëm, po nëse nuk i rinë sal, nëse nuk qëndrojnë sal deputetet e partive politike opozitare, atëherë është një skenar që mundet me u diskutu, po përderi sa unë jam shumë i bindun, po thuj se 100% i bindun që subjektet politike opozitare do të rinë sal ditën kur do të zgjedhet presidenti, atëherë nuk kam menim për këto. Mirë, do të shohim si do të rrjedhin gjërat. Zgjedhja e Lumir Abdixhikut në krye të LDK-s ditën e diel, pra dje, a është lajmi mirë apo lajmi keq për lëvizjen vetëvendosje? Jo, nuk e kisha këshyr kështu. Do të më këshyr a është lajmi mirë apo lajmi keq për lidhjen demokratike të Kosovës, edhe mandej a është lajm i mirë apo i keq për Kosovën. Unë mendoj që është lajmi mirë për lidhjen demokratike të Kosovës dhe është lajmi mirë për Kosovën. E mandej në radhë tretë mujna me këshyra është mirë për lëvizjen vetëvendosja apo jo. Në kuptimin e konkurencës. Nuk e di, po ishda është me konë lajmi mirë edhe për ata, sepse edhe lëvizjes vetëvendosje duhet me i konvenu një subjekt politik opozitar sa ma i forë që tjetë e mundshme. A është i forë LDK-ja me një rabdishtë? Unë menoj që deputet delegat e kuvendit LDK-s kanë bo shumë mirë që e kanë zhidhë zotin Abdixhiku, sepse kjo e kanë dalë, qysh me thonë, thëllimin e krizës në LDK. Unë jam i bindu që nëse kishin me fitur në njëni për i kunder kandidatve, në këtë rast e kom fjallin për zotin Haziri, sepse ka qene qartë për i fillimi që zotin Mustafa nuk ka absolutisht kur farë gjase që tjetë kandidat për, tjetë kryetari i ardhshëm i LDK-s, po si kur delegatët të zgjedhnin zotin Haziri, atëherë unë mendoj që lidhja demokratike e Kosovës nuk do të prekte më 10%. Pse po mendoni kështu, zotë Gashi? Për shumë arsye, një pi arsye vërse i takon gardës të vjetër të LDK-s, për këto 20 vite pas luftës ai ka pas funksionet ndryshme, kryetari komunës Gjilanit, ministër, zëvendës kryeministër. Por gjithashtu është parë edhe si një person ndërlidhës ndërmjet kësaj që po shkoni garda e vjetër dhe kësaj të rrisë. Po, vetë është një problem. Nuk është që është shu për arritje, për sukseset jashtëzakonshme në institucionet që ai ka menaxhuar para. Dhe e dyta, menoj që është shumë e rëndësishme percepcioni i shumë prej qytetarëve, kjo është përshtypja jam, që percepcioni i shumë prej qytetarëve të Kosovës është se ai ka qenë shumë i afërt me partitë politike që e kanë opozitare Karshile DK që e kanë sundu Kosovën. Do me thonë, ekziston një farë percepcioni të shumë qytetarë që ai ka shumë afërsi me drejtus ose me eksponent ndryshëm të Partisë Demokratike të Kosovës, e unë qëndroj, jam i thari tezës që një pi arsyeve pse LDK-ja është dëmtu ka shumë në këtë zgjedhje, është përshkak se gjatë tanë kohës votuesve të vetë ju ka premtu që nuk bashkëpunan, nuk futet në koalicion me Partinë Demokratike të Kosovës edhe gjithëherë i ka thrathun këtë pikë. Kjo është një pi arsyeve, edhe unë menoj që është shumë e rëndësishme kjo. Kështu që menoj që me zgjedhjen e Abdixhikut, LDK-ja në rastin matë keq është 10.01%, do me thonë nuk bjen 90%, e në rastin matë mirë mundet me erujt rezultatin prej 12.7 sa i kanë këto zgjedhjet e 15 shkurtit, kurse në rast shumë të mirë kish me shkute 15, e rast ekstra super të mirë kish me shkute 20%. Por zgjedhjet e ardhshme e keni fjallën? Po, unë e menej që është një shansë e jashtëzakonshme, dhe pse ka shumë pak kohë deri te zgjedhjet lokale, janë dikun 6 muaj, është ashtu me bu një digresion se më kujtu një sen, e kom thonë edhe maherët, që këta kanë bu shumë gabim që nuk kanë shku në zgjedhje në të gjitha strukturat. Do me thonë me fillu gjithë shka prej fillimit, në për deg, në për nëndeg. A që në kërkis edhe shumë antarve të LDK-s. Do me thonë kështu është dashme bu, se janë 6 muaj ko. Si të qoftë themi të kjo, nëse zoti Abdixhiku arrin me u përgadit që në tetor, në zgjedhje që mba në tetor të këti viti, në zgjedhjet lokale, me i zgjedh njerëz më të mirë që i ka LDK-ja në përshumicën e komunave, me i mbështet këta që kanë udhëheq komuna, dhe nëse arrin me u përgatitë edhe vetë me kandidu në Prishtinë, dhe me i fitu zgjedhjet në Prishtinë, kjo kishme qenë një këthim i besimit të shumë qytetarve, votuesve të LDK-s që LDK-ja mundet me u rikthy. Dhe nëse kishme qeveris për një mend ndryshe, kishme bu një revolucion, kërë e përmenë fjallin revolucion para këtë një të LDK-s, këta tutën për i kësaj fjalli, por revolucion në kuptimin pozitiv, edhe me ndryshu e me transformu qytetin e Prishtinës, atëherë unë menej që kishme pas gjasa me u këthy LDK-ja. E di që është te përfështirë, se është shumë pak ko dhe është një frym pro-levizjes vetëvendosje, e ka shumë të fështirë LDK-ja me marë Prishtinën, por nëse kishme arritë, zotë jam të gjiku, me marë Prishtinën zgjedhjet e tetorit,
edhe me qeverisë që është duhet, atëherë kthimi i LDK-s i shkon shumë i gjatë. Shumë përndryshe ka me pas shumë të vështirë. LDK-ja në zgjedhjet e 14 shkurtit i ka 7 komuna në cilat ka dalë dyta, në të gjitha tjerat e treta, e katërta ose dhe më larg. Po, po të rëndësishme janë këtu 7 komunat e mëdha, është shumë e rëndësishme nëse ata mrinë për shembull me rujt Pejen. Është shumë e rëndësishme nëse arrin me kthy Prishtinën edhe Prizrenin. Po gjasat i kanë shumë të vogla. Mi po thëmë edhe njëherë, për menimin tem, krejt energjia e Abdi Gjikut si kryetari i LDK-s edhe ekipit që i ndihmon atij për me udhëhecë subjektin politik, ish dashur me u koncentru në fitimin e zgjedhjeve. U përmendën disa emra të vjetër, e kam fjalën të vjetër në kuptimin e veprimtarisë së tyre në LDK, që u larguan nga Këshilli i LDK-s. Ishte Skënder Hyseni që u diskutua gjatë ditës sot me Meliate Tërmkolli, tha që e dha deklarimin dje, le ta di bota mbar, unë nga sot nuk jam shqiptar. Meliate Tërmkolli nuk është shqiptar, a? Kështu diçka, çka do thot kjo zoti Gashi si shihet nga një publicist tani? Nuk mendoj që kjo e dëmton, edhe zoti Naser Rugova ishte larguar, por nuk janë largime që e dëmtojnë lidhjen demokratike të Kosovës. Natyrisht çësia e zotit Abdi Gjiku, siç e premtoi edhe ai, është se LDK-ja nuk ka njerëz me hum, domethënë duhet me i rujt, po duhet më koncentru shumë në qëto, me marrë njerëz të rrisa sa më shumë. Ndërkohë u quajt oportunist Abdi Gjiku nga Agen Velio, podja, në ditën kur u zot kryetar. A këtu se pas kam pa, domethënë. Në një intervistë dha për Klan Kosovën kështu e quajti. Po oportunista e spjegoj, pse oportunista, po vetëm e lëshoj etiketën edhe nuk e spjegoj. Atër fështir me e komentu vetëm bas një etikete dhe pa e pa krejt intervistën. Jo, e tha në kuptimin në këtë, duke thënë se nuk ka ofruar kur në të një zgjidhje, ka qenë një prej personave që ka heshtur në vendime. Tu nuk është që s'ka krejt drejt, mirë po sa ma shumë që e kundështojnë. Nuk është që s'ka krejt drejt. Po se odasht me konë ma i qartë, ai kur është të rëzu që veri janë kohën e pandemis, kundër kësaj ma zëshëm. Po menoj që sa ma shumë që ta kundështojnë këta njerës që faktikisht votusi i LDK-s i ka perceptu si njerës që janë të lidhën me PDK-n dhe me eksponent kryesor të PDK-s, si kur që është zoti Veliu ose edhe zoti Haziri, apo dhe të tjerë, atër veç e forcojnë zotin Abdi Gjiku në syte. Pse po e futni në këtë thest, ashtu e kushtimisht zoti Gashi edhe zotin Haziri? Ai ka qenë, gogja për krasi Vjosa Osmanit, ka këtë martimin e saj. Po, ajo është ma ndryshe, nuk është si kur zoti Veliu, po prapë se prapë egziston një farë perceptimi, kjo është për shtypja em, që këta dy janë eksponentët kryesor mrena LDK-s, njerëzit kryesor mrena LDK-s që kanë rujt lidhje me Partinë Demokratike të Kosovës gjatë tan këtyne dy dekadave. Kështu që menoj që sa ma shumë që ta kundërshtojnë këta vetëm e forcojnë zotin Abdi Gjiku edhe nuk e dëmtojnë. Po e përsëris edhe njëherë se po menoj që është shumë e rëndësishme me u thonë kjo. Energjia duhet me u koncentru në zgjedhjet e tetorit të zgjedhjet lokale që do të mbahen në tetor të këtij viti e me thekst veçantë në krye qytet. A ka gjasa? E ka shumë të vështirë, por nëse kishme arrit me fitu Prishtinën, kjo kishme qenë për një me jashtëzakonshme, edhe kishme i rrit te mase gjasat e LDK-s për me u këthy. Edhe, natyrisht, jo veç me i fitu, se e kemi pa me kryetarin aktual të Prishtinës, i fitoj 2 mandate, por nuk bo një kurgja e kthej Prishtinën, në kohën e Ismet Beqirit, mirë po me i fitu zgjedhjet edhe me transformu për një me Prishtinën. Ndërkohë, si po e shenë një bashkëpunim të mundshëm, Abdi Gjiku Kurti? Në ditët në vazhdem, në pozicionet në cilat pritet të vendosen, se cili subjekt? Një sen tjetër i mirë që është gjithë zoti Abdi Gjiku, kryetari i LDK-s, është se po më duket që është prej njerëzve të pak në LDK që e dinë se çfarë do të thonë djathtë dhe çfarë do të thonë majt, do të thonë sa i takon profilizimit ideologjik partisë, kjo është shumë e rëndësishme. Ndërkohë nuk i ka mbushur ende 4 vjet që nga antarësimi i tij në Po s'ka lidhje, mirëpo ajo ka të qartë se çka është e djatha edhe çka është e majta, edhe unë mendoj që ka nevojë skena politike në Kosovë me u profilizu qartë, me pas një subjekt politik si kush është lëvizja vetvendosje që është qendër që anën ka e majta në qeverisje, edhe me pas një subjekt politik fort opozitar, ideologjik, në këtë rast të djath, që e kundërshton lëvizjen vetvendosje për politikat e majta dhe qytetarët me e pa një debat mes tyre dy subjekteve politike për politikat që ata i ndjekin në secilin fush, në ekonominë rreth parë, pastaj edhe në shëndetësi, në arsime, kështu me radhë. Mirë, do të kemi edhe shumë debate tjera besoj dhe intervistat të tjera. Faleminderit shumë, zoti Gashi, për kohën tuaj. Faleminderit edhe juve për ftesën.
Ndërkohë, do të vazhdojmë tutje dhe në fakt vazhdojmë flasim për kryetarin e ri të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumer Abdixhikun, i cili bëri edhe sot me dije se në takim me Osmanin dhe Kurtin, do të mund të shkoj tek ditën e premte. Këto komente ai bëri para dite, kur bashkë me kryesin në largim, si dhe antarët e këshillit të përgjithshëm, bëri homazhe të varri prezidentit të ndjer, Ibrahim Rugova, në Velani të Prishtinës. Është kryetari ri, por zakonin e vjetër nuk e harron. Lumer Abdixhiku, ditën e parë të punës si prejës i Lidhjes Demokratike të Kosovës, po e nis me homazhe tek varri i kryetarit të parë të kësaj partie. Pran vendit ku prejet Ibrahim Rugova, ky si pasardhës i tretit i, e ka një mesazh. Idet tradicionale të LDK-s, mbesin ide të kohës të përhershme cilat do t'i kultivojmë edhe në këtë pjesë tonën. Kryetari i katërt i partisë më të vjetër në vend, i shoqëruar nga figura të larta të këtij subjekti politik, u shfaq goxha i sigurt se do t'ia kthej fuqinë partisë. E kaluara jon është e kaluar me cilën burremi, por ajo sot s'na mjafton. E ardhmja ndërtohet duke respektuar shkuarën, por duke i dhënë përgjigje çështjeve të kohës që janë emergjente. Por në këto punë duket se bën pjesë edhe takimi me ushtruesin e detyrës së presidentes Vjosa Osmanin e fituesin e zgjedhjeve të 14 shkurtit Albin Kurtin. Atyre ky po ju propozon të premten si datë të re të takimit, me që këtë të hënë e ka të parë në detyrë. Do t'i dërgojmë edhe zyrtarisht një letër shkruar, siç e kemi marrë letrën sot. E kjo mbase ishte edhe puna e parë që bëri Abdixhiku sapo u kthye në zyrë, ku i shkuan për vizitë edhe Anton Quni e Lutfi Haziri, që deri një ditë më parë i kishte kundër kandidat. Megjithatë, as këta e as figura tjera të kësaj partie nuk treguan nëse u diskutua ndonjë temë tjetër brenda, përveç për gëzimeve për kryetarin e ri. Shkur gjoj e marrë me abu për herë kryetarit, tri. Ajo është ta kemi rastit, mas homozhev që kishun të kë presidenti, u këthujmë për me pini kafe bashkë me kryetarin e ri të partijës edhe në ajo rastit, kur gjëma tepër. Pas zgjedhjes së kryetarit dhe këshillit të përgjithshëm, LDK gjatë kësaj jave do t'i nënshtrohet procesit të rikonstituimit të organeve tjera partijake. Daud Haradinaj i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës ka hequr dorë nga mandati i deputetit që e fitoi në zgjedhjet e fundit parlamentare, e ku i mori 13.769 vota. Haradinaj, përmes një postimi në Facebook, ka thënë se këtë po e bën për të krijuar hapësirë Shemseddin Dreshajt që të jetë deputet dhe për të pasur mundësi kohore që të jetë më prezant në për komunat që udhëhiqen nga AAK-ja, pasi do të ketë zgjedhje lokale këtë vjesht. Deputeti AAK-s tha se struktura po ia kërkon angazhimin në terren dhe nuk do që ta bëj punën në terren në dëm të mandatit të popullit. Dërsa Shemseddin Dresha, i cili në zgjedhjet e shkurtit i kishte marrë 6.463 vota, ka thënë se ende nuk është njoftuar zyrtarisht as nga organet e partisë, as nga vet Haradinaj që do të jetë pjesë e kuvendit. Andaj tha se për këtë ka vetëm informata ansore. Ndërkohë, një kandidat nga Partia Demokratike e Kosovës, i cili doli në zgjedhjet e 14 shkurtit, por që nuk arriti të marrë votat të mjaftueshme për të qenë deputet në Parlamentin e Kosovës, e ka bërë sot një status në profilin e tij në Facebook, e ku i ka mallkuar ata që i kanë premtuar, por që nuk e kanë votuar në fakt. Po flasim për Hakim Orinën, kandidatin e PDK-s, me cilin do të lidhemi tani drejt për drejti në përmjet Viber. Zotë Morina, mi në brama. Mi në brama. Dhe po e filloj me këtë statusin tuaj në Facebook të parin, me qenë se më pastaj e modifikuat pak, jo aqë shumë, por indruat disa fjale aty, dhe tha që ata që pa u a kërkuar, ma kam premtuar votën e s'ma kanë dhënë, juraft, kanceri, sida dhe COVID-19. Pse e bët këtë status, zoti Morina? Unë shpesh bëj statusin elemente ose me dozat lartë të sarkazmës dhe për të goditë një fenomen dhe një kosish për të bërë lexuesit frenësit e me të qeshin, e kam bërë atë mallkim, sepse ata e dinë se cilë është forma e komunikimit tim me lexuesit. Ata e dinë shumë mirë që nuk jam ndonjë njerëz që ja dëshiroj dikujt
kancerin apo Covidin për një dëm sa do i malë që tjetë, se gjatë jetës kam përjetuar pa drejtësit më dhe dhe është më ka shkuar asë njëherë mendja që tjeroj dikuj në të një lojë së mundjesh. Sa do e lehtë qoftë. Por portalet e marën dhe prezentuan atë para publikut në mënyrë tendencioze, duke dhe në hapsirë, kështë interpretimi ekstrem dhe linqimit figuresime si politikan i cili asnjëherë nuk e ka shfrytëzuar politikën për të realizuar qëllimin personale dhe jo rastisht. Jam njërin nga rëndëtarët më të keqë trajtuar nga politika që nga vitin 1989 deri në këto zgjedhje. Portalet, zotë Murina, morën ato që e shkruat jo, nuk e zgjaruat nështë se ishte në humor e sipër, apo si, kështu që nuk e di nëse është drejt që të fajsohen portalet për shkrimin që thjesht e kopjuan nga profili juaj dhe vendosën në lajme. Po, unë e kuptoj që ajo është kopjuar dhe vendosur atje, po kur një status i drejtuar për klientët e mi, të më dhëmë për miqtë e mi, Facebook, kapët pas një lloj leje dhe para të prezentohet në portalet duke bërë pyetjen çfarë mendoni ju për këtë ofendim, që automatikisht i jep me kuptu lexuesit që është fjala për një veprim qëllimshëm, le që është, nuk është, dhe më dhënë, prezentuar në mënyrë legjike dhe nuk është pyetur autori, sepse nëse kom dedikuat atë status për opinion një gjerë publik, për vetëm për miqtë e mi. Të që të din mënyrën se si unë e komunikohet në farë, la ironie për dori herë pas herë, nuk më ka shkuar atë pak mendje që do të egzagerojë në një formë kaqë mjedzore, ta quaj ashtu. Unë të ke fundit dhe ju kam drejtuar mashtruesve, që mund t'jenë individ të caktuar, por jo votuesve, si që është lënë të kuptohet se gjëja unë kam ofenduar votuesit. Kjo nuk është e vërtet, që përta... Ndërko, zotë Murina, po e qartë, ndërko, sidomos javës e kaluar, ka qenë shumë e diskutueshme çështja e manipulimit të votave dhe pas rinumrimit, si që keni mundur të ndjekni, ka pas edhe të tilë që kanë mbetur jashtë kuvendit Kosovës dhe kanë hyrë tjerët pikrisht për shkak të këtyre manipulimeve. A keni pasur rëndë njëherë dyshime që mund të jenë manipuluar votat, apo thjesht nuk u votuan ata që ju premtuan se do t'ju votojnë? Këtë e kuptaj fenomeni i vjedhës nuk është i sot shumë, a i ka lindë që 20 vjetë e ndoshtë edhe ma heret dhe vazhdon të jetë një fenomen shqetësues për shoqërinë tonë dhe për demokracinë në përgjithësi, edhe mendoj që du të luftohet me vendosmëri ky lloj fenomeni, sepse nuk mund të ketë demokracitë vërtet duke vjedhur votat. Por unë në këtë rast që kom drejtuar vetëm disa individve të cilët vetë lajmërohen pa i kërkuar dhe të thonë që unë do të votoj me familje, do të angazhohem që edhe do të lëvoj për ty në nënën tjetër del që ata s'kan votuar vetë. Mirë, me gjitha të unë se kam bërë fjalën për ta, po fenomeni i vjedhjeve... Zotë Morina, si e kuptua që nuk ju kanë votuar, ju kanë premtuar më shumë njerëz që do t'ju votojnë, dërsa keni marrë më pak vota, apo si? Po, se ka rast, ta zonë që ai një individ që mu ka lajmëruar, që do t'lë bante për mu, që leshe do t'votante, kur është shikuar vend votimi ti, ka dalë asë një vot. Kjo është shkarë në nënkuptonë, nënkuptonë që ai si është ka bërë një mashtrim, po kjo nuk është shqetësuese, përse unë si është kam bërë një status që kam menduar që do t'i bëjë më shumë të qeshën tjertë, po dhe t'i paralajmëraj, ta individ që në më të bëjnë me prime tila të dëmshme, që nuk i shërrejnë në shëqishtë, asë demokratisë po. I fenomeni i vjede është një të shka tjetër që do të mërëmi shëjë zeshtë, kje punë që kam cekune në koshta e dore s'farë më morë me të. Po, vendja në fakt ka qenë shumë e diskutuash me javës kaluar, jemi marë gogja shumë, zoti Murina.
personalisht kam në një pikë që vetë votimi ku është zbuluar vetë, nuk e di formën, po thamë 20 vota, 40 vota, ti kanë vënë gabimisht një tjetër kandidati. Gjë që për mua është shumë e dyshim që kjo ka ndodhur pa qëllim. Nëse partia ka premtu që do të angazhohet, por do të ankohet, por unë nuk pata kohë të rria në Kosovë, dhe më dhe shtu të e përzbitëm, dhe vetë personalisht nuk kam alojnë informacion. Rezultatet janë certifikuar dhe kjo qështja ankimit ka përfunduar. Zotë Murina, të faleminderit shumë për këto lidhje të drejt për drejt dhe për këto sharim që dha për opinionin publik. Faleminderit shumë dhe për juve, televizionit tuaj që më dha mundësinë që të sharohem para publikut dhe të pak a shumë të neutralizoj propagandën kundër një të papajshmi si që jam unë. Një përshëndes dhe natën e mirë. Faleminderit shumë dhe urojmë që ato që kanë shkruar të mos i ndodhin asë një njerëjo. Si të qovë, vazhdojmë tutje, flasim për qeverinë në detyrë që sot mori vendim të ndahen mjetet për deputetet e viteve të 90-ta. Përfitues do t'jenë delegatët që morën pjesë në mbledhjen e datës 2 korrik dhe 7 shtator të vitit 1990 e deri në vitin 1992. Vendi i Kosovës solemnisht shpall. Ishim pjesë e një akti historik e të pritur gjatë. Andaj, delegatët që morën pjesë në seancën e kuvendit të 2 korrikut 1990, kur Kosova u shpall njësi e veçantë në kuadër të Federatës atëhershme Jugoslave, e përfaqësuesi që me 7 shtator të atij viti miratuan kushtetutën e Kaçanikut, do të marrin mbështetje financiare nga shteti. Anash nuk do të lijen as deputetët që vazhduan të mbajnë seanca deri me 24 maj 1992. Këtë vendim që për një vjet këta deputet të marrin nga 230 euro në muaj, qeveria e mori të hënën përmes një mbledhje virtuale. Kjo i përqeu Muharrem Shabani që në atë kohë mban depozitën e zëvendës krye parlamentarit. Gjemi me njës për ta, për një pjesë të madhe është ndihmës shumë e madhe. Që dikur në vjet është një shumë rrëth 2700 euro. Ky thot se kjo është një formë mirë që mundi i këtyre përfaqësuesve që në atë kohë sakrifikuan gjithçka të shpërblehet. Bile tregon edhe nismëtarin e kësaj iniciative. Para, më duket, 4 viteve, për herën e parë të pa gjendjen edhe veçmatjes, edhe fizike, edhe të smundjes të një pjesë të delegatëve, po që atë kryetari atëhershëm i kuvendit, Kadri Veseli, u prek me agjendjet e tyre dhe shprehi, mendoj, iniciativen për ndërmarrjen e masave për një përkrahje financiare. Andaj Shabani që me nostalgji i lexon vendimet të përmbledhura në këtë libër që i kujtojnë vështërsitë e asaj kohe, ka një kërkesë për qeverinë në ardhje. Do të bëjmë kërkesën që me nxjerrë një ligj veçantë, apo rregullore veçantë, apo vendimi veçantë. Kuvendi i vitit 1990 kishte gjithsej 111 deputet, të cilët nuk ishin pak fikse, por paguheshin vetëm me meditje, me shumë simbolike. Në këto mbledhje, qeveria miratoi ndarjen e mjeteve shtesë në vlerë prej 10 milion eurosh për blerjen e materialeve, aparaturave mjekësore, si dhe angazhimin e personelit shëndetësor dhe mbështetës për menaxhimin e pandemisë COVID-19. Por derisa vaksinat mungojnë, është kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ai që sot sërish i ka ftuar mjekët kosovar të vaksinohen në Kokës. Kjo në ditën kur në Shqipëri nisi edhe vaksinimi i të gjithë mosimdhënësve, fal më shumë se 38.000 vaksinave që ardhën nga AstraZeneca. Rama ka reaguar lidhur me sigurinë e vaksinës AstraZeneca, duke thënë se dozat në Shqipëri kanë ardhur nga Suedia dhe nuk i përkasin loteve që disa vende i kanë bllokuar. Mbrojtja e ish presidentit të Kosovës Hashim Thaçit ka dorëzuar në dhomat e specializuara dhe në zyrën e prokurorit të specializuar në Hagë disa mocione të parakoshme, e ku në njërën prej tyre kërkohet heqja e akt akuzës ndaj Thaçit për siç thuhet mungesë të juridiksionit. Sipas mbrojtjes, akuzat e zyrës së prokurorit të specializuar e tejkalojnë juridiksionin e dhomave të specializuara, pasi që asnjë nga akuzat nuk kanë të bëjnë me pretendimet e raportit të Këshillit të Evropës të përpiluar nga senatori Dik Marti për trajtim jo human të njerëzve dhe trafikim të paligjshëm me organet njerëzore në Kosovë. Mbrojtja e Thaçit mbështetet në argumentet e saj se dhomat e specializuara janë themeluar për të zbardhur të vërtetën për akuzat e Dik Martit. Ndërkësh, në mocionin tjetër, mbrojtja argumenton se Thaçit janë shkelur të drejtat për një dëgjim të drejtë
dhe të panshëm publik, si dhe për një gjykim të drejtë brenda një kohë të arsyeshme. Andaj ata kërkojnë nga gjyqtari i procedurës paraprake që ta lirojë thaçin dhe të hedhë poshtë akuzat ndaj tij. Është pikrisht një dekret i thaçit nga tetori i vitit të kaluar sa ishte president vendimi në të cilin u mbështet hapja e ambasadës së Kosovës në Izrael. Kështu bëri me dije sot Bekim Kupina, këshilltari ushtruesës së detyrës së presidentes Vjosa Osmanit. Ndërkohë një ditë pas hapjes së kësaj përfaqësie diplomatike në Jeruzalem, e ngarkuara me punë në Izrael, Ines Demiri ka marrë kartelën diplomatike të këtij vendi. Historiani Muhammed Mufaku e ka cilësuar fitore diplomatike të Kosovës njohjen nga Izraeli, mirë po e konsideron si problematike vendosjen ambasadës kosovare në Jerusalem, e cila si pas ti mund që të sjell edhe pasoja. Në vazhdim do të ndjekim një deklarim të ti dhënë për emisionin Infomagazin. Kjo njohja që ne erdhi në një kohë shumë delikate, kuptohet ishte një lajmë, si të thëmë, e gëzushëm, që e gëzojë, si të thëmë, Kosovën në tërsi, sepse kemi qenë në një fazë, po thëmë, shumë delikate, gati në një ngerç politik, me fjalë tjera, që me njohje ndërkombëtare, sidomos me zotimet, me fjalë tjera, që aty janë dy anë, si të thëmë, pozitive e negative, me fjalë tjera, që kuptohet Serbia o zëtu, për diçka ne jemi zëtu që mos të konkurojnë mo, atje ku duhet në organizatat ndërkombëtare ku të di. Kretë kjo vetëm për një njohje kuptohet me rëndësi, edhe që me fjallë tjera është të pritur shumë kohë, prandaj këtu, po thamë, s'ka diskutim, që erdi njohje në një moment shumë delikat, prandaj ishte e vërtet, si të thamë, një si të thamë në thojze një fitore për diplomacin kosovare, prapë në thojze, se ishte stagnuar një ko bukur qatë. Po të jemi real, me fjallë tjera të bojmë dalim me desë njohjes edhe vendosjes e ambasadës në Jerusalem. Janë dy veprime të ndryshme këtu. Prandaj në të gjithë e kemi përshëndetë. Dhe të të veprimin e parë, dhe të thëmë fetore për Kosovë, njohjen, me fjallë tjera, edhe ngritën e mardhënive diplomatike. Kjo është kretë në dobit e Kosovës, qëftë në arenën ndërkombëtare, qëftë për zhvillimin, si të thëmë, e matutje të Kosovës si shtetë. Kurse në anën tjetër, kemi, si të thëmë, një vendim tjetër, një veprim tjetër me pasoja, që duhet të përgaditemi që shtani prej sotët për ato pasoja. Përndaj, janë dy veprime krejtësisht të kundërta. Pra, njohja, ngritja e mardhënjeve diplomatike dhe vendosja e ambasadës në Jerusalem. Do të shkputemi vetëm për pak minuta reklama, më pas këthejt Genta Cana me sportin, dhe pas sportit kemi ende shumë informacionet të rëndësishme, sidomos ato që kanë të bëjnë me pandemin COVID-19. Ndërko do të vazhdojmë tutje me informacionet tjera dhe flasim për vaksinimin që tashmë Shqipëria ka nisur të bëj, por më sakt ka nisur që të bëj vaksinimin edhe të mjekve të Kosovës. Si do që tjetë, vaksinat nuk po mund t'i bje në Kosovë, por ato po u ajep mjekve në shërbim në mënyrë që ti marin dhe ti injektojnë në trupin e tyre në kukës të Shqipërisë. Rrëdhimisht, procesi ka filluar sot dhe kronika në vazhdim do të na sjellë më shumë informacione. Erdhi në kukës nga vushtria. Mjeku kosovar Blerim Fejka e kaloi kufirin të hënën për të imunizuar kundër koronavirusit. Pas e regjistrohet, ginekologu ka për të vaksinuar me kurën anti-Covid të AstraZeneca, për çka thot se nuk hezitoi as pak. Shumë letë dhe ofër, vlazresht më pretën dhe më bënë në vaksinën kundër Covidit. Jam i lumtur, i ftoj gjithë kolegët dhe gjithë mundësinë që kanë për të vaksinuar kundër Covidit. Kjo bë mundur pas një thirrje të qeverisë shqiptare që personeli shëndetësor kosovar të vaksinohet me ilaçin që erdhi nga Suedia.
Shefi i qeverisë shqiptare, Edi Rama, ka apeluar tek të gjithë mjekët kosovarë që të vinë për të vaksinuar këtu në spitalin e Kukësit kundër COVID-19, me që kontrata e blerjes së vaksinës AstraZeneca e ndalon dërgimin si donacion të saj në Kosovë. Se po bisedohet me dy qeverit për këtë mundësi, e konfirmoi për Klanin edhe ambasadori kosovar në Tiranë Najet Hasani. Ndërkohë, me këtë vaksinë këto ditë në Shqipëri ka filluar imunizimi mësimdhënësve, ndërsa vetëm në Kukës janë vaksinuar mbi 40 të tillë. Ani se vete kam pushtur virusin, një mësuese u vaksinua për siguri edhe të më të vegjelve. Unë kam parë se sa i rrezikshëm është virusi, edhe duke qenë se jemi në kontakt të vazhdueshëm me fëmijët, por jo vetëm me fëmijët, ne nuk kemi të mbyllur. Dilema për imunizim nuk pati asnjë tjetër që e kaloi me vështirësi Covidin. Të them të drejtën, asnjë hezitim, sepse kur e kalova e kam kaluar me vështirësi shumë të mëdha dhe kam qenë në momente kritike për jetën që mund të them. Dhe kjo është një mbrojtje. Edhe një 79 vjeçar kuksian të hënën pohoi se nuk do të shmang vaksinimin. Do ta marr vaksinën me gjithë çif. Gjithë bota që unë kam për me vaksinu, edhe ne do të bëjmë atë punë. Të gjithë këta u siguruan nga përgjegjësit e vaksinimit se kjo dozë nga Skandinavia nuk ka efekt anësor të rashin e gjakut, siç u raportuan në disa vende evropiane javën e fundit. Vetë Kryeministri Edi Rama ka thënë se ky kontingjent nuk u përket lotëve që disa vende i kanë bllokuar. E ministri në detyrë shëndetësisë Arment Zemaj në një bisedë telefonike në Info Magazin ka thënë sot se kjo thirrje është bërë nga shteti shqiptar në formë humanitare dhe se janë 50 vaksinat të ndara për profesionistët shëndetësor kosovar. Andaj tha të ketë kërkuar nga shërbimi spitalor klinik dhe universitar që ta bëjë një listë të mjekve që duan të shkojnë e të vaksinohen. A ndërkohë paralajmëroi se nga nesër do të fillojmë përgatitjet për qendrën e vaksinimit të cilat do të jetë në sallën 1 tetori. Sipas tim, 17 mars, dal kontingjenti vaksinave të prodhuara për Kosovën, është më pas çështje ditësh, transporti dhe gjithçka do të jetë e gatshme për arritjen e 33.600 dozave të para, ndërsa më pas do të vinë edhe 66.900 të tjera, ka thënë Zemaj. Ndërkohë, shifrat të prekurve me COVID-19 nuk është se po ulen, brenda 24 orëve janë regjistruar 574 raste të reja, nga 3570 mostra të testuara. Ndërsa janë raportuar 13 raste të vdekjes. Kjo krahas 394 pacientëve që janë shëruar nga koronavirusi. Një vetë që kur pandemia detyroi edhe institucionet arsimore të zbrazën për të vazhduar mësimin nga shtëpit, po del se la diçka të mirë pas vetes. Kjo me që po thuhet se tashmë ka mbetur si një praktike mirë komunikimi në përmjet teknologjisë informative. Tash një vit, klasat u zbrazën e mësimi u zhvendos në çdo shtëpi e familje me fëmijë shkollar. Shfaqja rasteve të para të koronavirusit në Kosovë bëri që shkollave tu vihet dryni, e mësimet të ndiqen përmes televizorit e kompjuterit. Gjithë kjo periudhë përcoll me goxha sfida, sidomos për shkollat profesionale. Pamsim praktik, nuk mund më mësu mirë kë arsyja është se pa prek me dorë, pa e saldu vetë. Me gjitha të nxënësit thonë se fituan disa përvojat të dobishme nga pandemia. Ne i në mësu ma shumë me përdojrë teknologjinë, kemi po video nga bota që ato s'kemi po së mësimi po këtë në praktikë. Tash madje ka mbetur si një praktike mirë komunikimi përmes teknologjisë informative. E vetë mja unë pozitive ndoshta është komunikimi tash e tutje që do të realizohet shumë ma letë mes prindit, nxënësit, mësimdhënësit. E në shkollat fillore nuk ishte kaq lehtë. Me kthime në fizikë në procesin mësimor, mësimi ka qenë duke u zhvilluar më shumë në aspektin praktik, edhe pse ka qenë e vështirë për shkak se nxënësit është dashur të mbajnë maskat pothuajse gjatë tërë kohës. Megjithatë, pandemia në shkollat e populluara të kryeqytetit u dha një përvojë që nuk e kishin provuar më parë. Më së shumti kemi 15 deri 16 nxënës në klasë dhe sigurisht që i gjithë procesi është më i lehtë, më i kapshëm. E humbjet në procesin arsimor si pas një usve të arsimit, tashti duhet të vlerësohen dhe më pas të kompenzohen në muajt e verës. Është matë nga banka botërore dhe shpresi rezultat. Fëmijët që e kanë vijuar mësimin online në pranverën e vitit kaluar, logaritët që kanë humbur dikun rrëth 25% të vitit shkollor, kurse ata që nuk e kanë vijuar, logaritët që kanë humbur rrëth 20%.
Në Ministrinë e Arsimit, zëvendës Ministri Gjavit Reqaj, tha se është formuar një grup punues i cili do të analizojë situatën dhe do të gjejë mënyrën më të mirë për të kompenzuar humbjet që shkaktoi pandemia. Në vazhdim do flasim për një rast të rrallë që ndodhi diku në malet e Drenicës, një edh i posalindur të cilin pronari e harroi kur mblodhi kopen, u shpëtua nga një qen. Madje ky i fundit edhe u kujdes për të. I ka bërë 3 ditë jetë dhe është forcuar goxha mirë. Por, po të kishte mundësi t'i falenderohet dikuj. Ky edhe, me shumë gjas, atë do t'ja dedikonte këti qeni. Është pikrisht ky pastor Ilir, që e kishte gjetur në mal, pakur pas lindjes, derisa pronare e kishte harruar kur i kishte mbjedhur me shumë se 100 copë dhij, për t'i dërguar në shtëpi. Ka pas një lindje, ku e ema ka braktisur edhe në saj, dhe une nuk e kam vrejtur me ku, qeni ka morë, ka bajtur, dykon afërsisht 10 minuta. Burri, nga Qareva e Skendrajt, ishte habitur me gjestin e rojtarit të kopes, që kafshën e vogël e kishte bartur për 10 minuta rrugë deri tek vendodhja e kopes. Kjo është rasti i parë që një qen bartë edhe në posalindur dhe sill të çoboni dhe mas se sill të çoboni kujdeset prapë për ta. Muja tregon se pas këtij veprimi, ka kërkuar edhe në mjetet e informimit për ndonjë rast ngjajshëm. Nuk kam parë, edhe pse kam hulumtuar gjatë ditëve të fundit, po nuk kam vrejtur. E qeni me emrin Diki dhe 3 kafshë tjera të këtij lloji, po sfidës së të shtunës, përballen edhe me diçka më të rrezikshëm. Tash ujqit janë më të rrezikshëm dhe tentojnë të sulmojnë, po me përgatitjet tona që i kem plus me qat, kujdesu mirë. Familja Jashari, këtë rast të dhisë së kuqe, e ruan tash mbi 2 shekuj. Filmi i autorës nga Bosnia dhe Hercegovina Jasmila Zhbanić, që Quo Vadis Aida, i cili flet për gjenocidin e Srebrenicës, është nominuar për çmimin prestigjioz Oscar në kategorinë e filmit më të mirë jashtë botës anglisht folëse. Në këtë film, rol ka luajtur edhe aktori kosovar Alban Uka. Se çfarë thot ai për këtë sukses, do ta ndjekim në vazhdim një pjesë të deklarimit të tij. Është sukses mjaft i madh që është futur ndër 5 finalistët për film të huaj për Oscar, edhe tash mbetet ma vonë me pa çka po ndodh, po për momentin jemi shumë të emocionuar gjithë ekipi filmit. Pjesëmarrja ime edhe shumicës prej kolegëve të mi në këtë film nuk është vetëm edhe një rol, nuk është edhe një film ose diçka për te i saj, është një omazh viktimave të Srebrenicës, gjenocidit Srebrenicës, edhe është një thirrje të bashkisë ndërkombëtare që mos me ndodhë diçka në gjasht me qysh ka ndodhë në Srebrenicë. Aty kanë ra në provim që është diçka pa falshme, po shpresoj që me aktualitetin që ka filmi tash do t'a vëj një pik pytje të madhe para vetës, edhe sa do ku do të kërkojnë falje dhe t'i korrigjojnë gabimet. Pas të jashtëzakonshëm ka arritur mbrëmë këngëtarja kosovare me famë botërore Dua Lipa, e cila fitoi çmimin Grammy për albumin më të mirë pop. Albumi i dytë i saj, Future Nostalgia, mundi ato të Lady Gaga's, Taylor Swift dhe Justin Bieber. Këngëtarja performoi Don't Start Now, me të cilën gjithashtu u nominua për këngën e vitit dhe rekordin e vitit gjatë ceremonisë. Future Nostalgia u nominua edhe për albumin e vitit. Kryetari i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti e ka uruar këngëtarën me famë botërore Dua Lipën. Kurti tha se Lipa është frymëzim për të rinjt tonë. Me punën e saj, talentin e saj dhe shpirtin e saj, ajo ka manitur botën dhe është levituar kombi i saj, ajo është një frymëzim për të rinjt tonë dhe një ambasadore për vendin tonë. Ka shkruar kështu Kurti. Me këto informacion, po e përfundojmë këto edicion special. Faleminderit shumë për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim në edicionin e radhës.